Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi. Siç ishte paralajmëruar këtë 27 prill, Ilir Meta mban konventën kombëtare të Partisë së Lirisë, siç kishte shprehur do ta niste me përtyra dhe do ta mbaronte, do të presim fakt nëse do të shkoj poshtë pallatit edhe të Berishës për t'i kënduar Moj Serbi, Murita Prisha, se më thon Sali Berisha, por në këtë 27 prill, në nisje edhe të konventës kombëtare, Ilir Meta duket se është zgjuar me një lloj tensioni pasi e konsideron si një ditë të rëndësishme dhe nervat e tij ka shkarkuar tek bashkëpunëtorët të ZD-s, si pasojë një gabimi ortografik, duke reaguar në këtë formë. Ndjekim. Rinia e plakur, çfarë bën? Hajde Rini, kështu është drejtuar Ilir Meta. Kjo ka qenë vetëm një ndër momente që është bërë viral në rrjetet sociale që na vijnë nga konventa kombëtare mbajtur në Pallatin e Kongresëve këtë 27 prill. Do të shohim në fakt edhe disa fjalë të Ilir Metës në përfundimin e fjalimit të tij para edhe në skenën e Pallatit të Kongresëve, aty ku flet për shumë çështje, hedh kunja drejtuar Lulzim Bashës, flet për tre gjërat që e ka ruajtur edhe shëndetin shumë të diskutuar mendor të tij. E ndjekim fjalën e tij. Si e përballova unë, se thoshin është i shmendur dha atëherë, apo jo? Edhe Luli ishte në rregull. Se 77-42. Llogaritë vetë ai bën mirë. Tre gjëra më ruajtën ekuilibrin mendor. Malet! E dyta, ishte sëlltiku, sepse ata janë tja zakonshë. Edhe ram dashuri me shikimin e parë që në Sarajev, ku më pash bluzat e tyre, ata më panë mu me shumë bodyguard në ato bosnjë së tje. E unë i them Rudi Vata, ata ikën nga mëndja. Pim i birë aty, ikëm, ditën tjetër, shpërthen Twitterim, thot të dibrushit që pëndodh, se po në rritet shumë, që ka? Ka ndërguar, thot falenderim e ata, thot, edhe Ilir Meta ka nevoj për besnikri dhe e fjallën që da qoj këtë betej deri fund dhe shumë shpet ne do të trufojmë të bashkuar. E treta ishte Sasha, që e din të gjithë. E ndjekin e dhe fjallën? Dhe nën Selvis të cilën e puth nga distanca. E pra, unë kam nevoj për dashuri pa kushte. I vetmi kushti kam unë për gjithë ju, është të betohemi sot për ty atë dhe me atë këngë që nisëm, me këtë program të mrekullueshëm që kemi, e me këtë ekip të shkëlqyer që kemi, e që do shtohet çdo ditë. A dini ju... Nuk e haroni Ilir Meta edhe këngën për ty atë dhe nuk haron tre gjëra që e ka ruajtur ekuilibrin mendor, malet, klubin futbollit Celtic dhe macën e tij Sasha, dhe në fakt është në kërkim të besnikërisë edhe dashurisë pa kushte. Teksa flasim për dashurinë, pak para se të hypte në skenë edhe Monika Kryemalli për të mbajtur fjalën e saj, duket se Ilir Meta u largua në fakt për të vijuar përgjatë koridoreve të vendit ku mbahet edhe konventa kombëtare e Partisë Lirisë për të diskutuar edhe me mbështetës edhe me simpatizant ku shkrepi dhe disa foto. Por në një moment specifik dikush e dëmëron se po flet Monika Kryemalli, si reagon Ilir Meta? E ndjekim. Gjelën pa punë në Romani, gjelën pa punë në Romani, mamit atje në maternitetin e Saramës. Zoti Meta, është duke folur zonja Kryemalli, ju si nuk të kasat. Për cilat janë edhe pikat kryesore për cilat më pëmbahet edhe konventa kombëtare e Partisë Lirisë? Ilir Meta ka folur për një, le themi,
rikonstruktim të partisë në fjalë, duke folur për një spastrim nga tradhtarët, për heqje dhe shfarosje të nepotizmit, gjithashtu për ndryshime në statut, duke propozuar dhe Teti Blushin si sekretar të përgjithshëm partisë Lirisë, ndërkohë që vetë kandidon nga kryetari partisë në president të partisë, po teksa flasim për Teti Blushin, në fakt ai ka qenë një ndër qendrestarët e protestës së ditës së premte nëpërpara godinës së bashkisë, ndërkohë që Ilir Meta disa ditë më parë e ka konsideruar dhe ka krahasuar atë me Vojokushin, siç krahasoi edhe veten e tij në fjalimin në qëmbajtin në konventën kombëtare të Partisë Lirisë të 27 prill, ndërkohë shpresë edhe Teti Blushi është si Vojokushi mbi tank dhe në fakt ai e bëri këtë fjalë të Ilir Metës realitet, duke hypur mbi barigadën e policëve duke valvitur edhe flamurin shqiptar. Partisë Lirisë. Ndërkohë, do të flasim për të tjera informacione, për video të cilat janë shpërndar në rrjetet sociale që japin edhe detaje mbi aktivitetet ndryshme të cilat ndodhin nga kryeqyteti, nga Tirana, rikthehen në fakt edhe javët kulturore ndërkombëtare ku Tirana do të mirëpres ceremoninë zyrtare të hapjes dhe ftohen të gjithë qytetarët që të bëjnë pjesë e kësaj feste në 1 maj në orën 20 në sheshin Skënderbej. Javët kulturore ndërkombëtare nisin rrugëtimin e tyre të tretë në Shqipëri plot me surpriza dhe stacionet e reja, shkruan kryebashkiaku Erjon Veliaj. Qytetet shqiptare janë gati të mikpresin kultura të tjerëve, të cilat vinë me dëshirën për të përcuar vlerat dhe traditat e tyre e për të nxitur bashkëpunimin kulturor dhe frymëzuar inovacionin. Informacionet të cilat na vijnë nga rajoni, nga Kosova, flasim në fakt për një deklaratë e ambasadorit gjerman për Kosovën Jorn Roth, i cili ka thënë se ndjen më shumë se keqardhje për faktin që s'është bërë kurfar progresi për 3 vitet e fundit në zgjidhjen e fatit të personave të pagjetur për shkak të bllokadës politike. Roth ka thënë se në ditët kombëtare të personave të pagjetur bashkohet me familjet e personave të zhdukur dhe ka thënë se 25 vite pas luftës ende shumë fate të personave mbesin të panjohura dhe kanë nevojë për shumë veprime. Më shumë keqardhje që nuk është bërë asnjë progres në 3 vitet e fundit për shkak të bllokadës politike, ka shkruar ambasadori gjerman Jorn Roth. Në ishujt Bonin të Japonisë janë trënditur nga një tërmet me magnitud 6.5 ballë të shkallës Richter, sipas njoftimit të shërbimit gjeologjik të Shteteve të Bashkuara USGS, tësia tërmetit ishte 503.2 km, sipas informacioneve nuk ishte paralajmërim për tsunami nga tërmeti, ndërkohë që ishujt Ogasawara ose Bonin janë një arkipelag me 30 ishuj tropikal dhe rreth 1000 km në jug të Tokios. Prezaptuesi britanik i lajmeve, Radio Omar, ka shqetësuar mira ndjekës të edicioneve informative të ITV News, një televizion informativ britanik, pasi në një moment ajo është shfaqur teksa kalon një goditje për shkak të gjendjes së tij shumë ndërtësore, që video është bërë virale. Packed to the rafters with revelers, but that seems to be changing a lot. I used to be changing a lot. Në një reagim publik, ITV News në Mbretërinë e Bashkuar deklaroi se e kupton shqetësimin e shikuesve për gjendjen shëndetësore të Radio Omar, ndërsa shton se gazetari po merr të gjithë kujdesin e nevojshëm shëndetësor. And finally, for decades, Friday night has been... Informacionet e reja na vijnë në lidhje edhe me Britney Spears edhe luftën e saj në gjyq kundrejt babait për të marrë edhe të drejtat e fitimeve dhe promocionin e këngëve të saj. Në fakt, sipas edhe informacioneve të fundit, Britney Spears dhe babai i saj Jamie Spears kanë zgjidhur një mosmarrveshje të vazhdueshme mbi tarifat ligjore, më shumë se 2 vjet pas përfundimit të konservatorshipit që i kishte dhënë babait të këngëtares kontrollin e jetës së saj. Dyshja tashmë zgjidhi mosmarrveshjet mbi tarifat ligjore. Avokatët e dy palëve konfirmuan se vendosen për një shumë të pazbuluar në gjykatën e lartë të Los Angelesit. Më 25 prill është vënë edhe vendimi. Ndërkohë, për ta përfunduar do të shohim një video të supermodeles Gisele Bündchen dhe një moment të tetë emocional të saj pasi ndalon përpara një policie duke kërkuar ndihmë sepse një paparaci po e ndiqte. Një moment vërtet i trisht teksa supermodelja shpërthen në lot duke kërkuar ndihmë.
Teksa ngiste automjetin e saj, një paparaci e kanë ndjekur për të bërë foto, Gisele kanë nxituar që të mos e arri dhe kur ka ndeshur një polic në rrugë ka shpërthyer në të qartë. Në video duket teksa polici përpiqet ta qetësojë duke thënë se edhe paparaci është duke u përpjekur të bëjë punën e tij, por kjo video e xhiruar me kamerën e trupit policisë është bërë publike dhe pyetja që shumë njerëz kanë ngritur në rrjetet sociale është: a është drejtë që Gisele po përpiqet të largohet paparacit për një foto? Dhe përfundon në rrjetet sociale me një video duke qarë. Dhe kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Unë ju rikujtoj se mund të gjeni në platformat tona sociale, në Facebook, në Instagram dhe YouTube me emrin ABC News Albania. Ju ftoj të na ndiqni në webpaqen tonë abcnews.al, mund të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Mos u ndani nga ekrani ABC News, unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashmirëpafshim. Jetë për heqin! Pak të shirushëm! Nën gada!